Mirë, kthehemi në studio, të bisedojmë fakt për politikën. Është bashkuar me ne në studio Rudina Ajdari. Rudina, mirëmëngjes, faleminderit për kohën. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Riktheheni në PD në një periudhë jo fort të mirë për Partinë Demokratike. Misioni juaj në këtë që po ndodh është një situatë jo fort pozitive në sensin e bashkimit të demokratëve, ofrimit të një alternative më të mirë, dhe po humbet një kohë shumë e rëndësishme kur duhet bëj opozit në një sherr të brendshëm. E vërtet është, opozita në fakt ka muaj të tërë që nuk po bën rolin që i takon, që të bëj opozit bërjen ndaj një qeverie e cila ka afera të jashtëzakonshme korrupsioni, dhe në këto kushte, të paktën në këto 9 vite qeverisje që ka bërë Edi Rama, do kishte shumë hapësire që opozita do kishte arritur në mënyrë persistente të luftonte kundër qeverisë dhe do kishte edhe sukses. Por gjithsesi unë mendoj që opozita në këtë të paktën sa kam qenë unë prezent deri në 2017-ën me në krye zotin Basha bëri disa gabime që sot ne po vuajmë pasojat, siç është lënia e mandateve, pastaj bojkotimi zgjedhjeve lokale, të gjitha këto sollën pasoja. Mendoj që leadershipi i tij ishte i dobët, ishte një leadership i cili nuk kishte i merituar dhe sot ne po vuajmë pasojat e këtij leadershipi të dobët, deri diku me katapultimin e zotit Berisha, po me mbështetjen e tij. Ndaj mendoj që shumë veta mbajnë përgjegjësi brenda kësaj situate që është opozita sot. Por ajo çka është e rëndësishme, mendoj është e ardhmja, se çfarë do ndodhi më tej, më tutje me PD-n. Dhe unë mendoj që procesi i ringritjes apo rithemelimit të PD-s ka filluar. Tani PD-ja ka një kryetar të ri, kryetarin që ka patur për herë të tretë tashmë zotin Berisha, i votuar, i legjitimuar me votën e demokratëve. Dhe këtë nuk e mohon dot njëri. Dhe mendoj që me rithemelime, me ringritjen e strukturave, pra fillon procesi i rimëkëmbjes, mund thuash, të PD-s dhe aksionit më tutje të opozitëbërjes ndaj qeverisë. 9 vite me vendime, po themi, ndoshta të gabuara, dhe ju e quajtë edhe një leadership të dobët. Çfarë rezervon e ardhmja? A është i mundur një plan bashkimi të paktën për sa i përket opozitës për ta nxjerr nga opozita në këtë rast? Mendoj që nuk ka rrugë tjetër. Por këdo që ka një lloj afiniteti me Partinë Demokratike që ndjen dëmshuri për atë parti dhe e ndjen veten ideologjikisht me Partinë Demokratike, mendoj që kjo është sofra e duhur dhe nuk mundet të largohemi prej saj. Dhe arsye pse unë jam kthyer për shembull është fakti që deri dje i kam patur dyert e mbyllura nga zoti Basha, i cili në mënyrë konsistente refuzonte ribashkimin apo rifutjen time në Partinë Demokratike për shkak se mbajta mandatin. Dhe në këto kushte që jemi sot e kundërta ka ndodhur, sepse duke parë që Partia Demokratike ka reflektuar për gabimet që ka bërë dhe ka quajtur lënien e mandateve si një gabim historik i tyre, mendoj që kjo pra dha hapësirën e duhur dhe më dha mundësinë mua që të rikthesha te familja ime politike. Në këto kushte mendoj që vizioni të ardhmes duhet të jetë me ata njerëz, dhe unë mendoj që Partia Demokratike ka shumë njerëz spikatur brenda saj, burra dhe gra, të cilët janë të aftë, janë intelektual, veprimtar, politik, të kanë bërë shumë aksione politike, ka dhe shumë të tjerë të rinj që duan të bashkohen. Dhe kjo është një mundësi shumë e artë dhe shumë e duhur për të bashkuar me PD-n. Dhe mendoj që gjatë procesit të rithemelimit edhe të ringritjes së PD-s që ka filluar siç e thash, dhe duke patur dhe kryetarin e ri të Partisë Demokratike, do bëhet pjesa tjetër e kryesisë apo do bëhen strukturat e tjera departamentet, dhe të gjitha këto domethënë japin shansë dhe mundësi për të gjithë për të kontribuar nëse kanë dëshirë. Dhe unë kam besim që shumë njerëz do ta shikojnë si mundësi dhe oportunitet për të bashkuar dhe nuk do largohen prej saj. Rudina, flitet shumë për zgjedhjen e zotit Berisha nga procesi i fundit, por a është ai goditja më e mirë, po themi si shprehen amerikanët, the best shot kundër kësaj qeverie, pra është alternativa më mirë? Ju dhe një intervist më parshme keni përkrahur idenë e një fryme të re në leadership, që sigurisht nuk është zoti Berisha, por
ekziston dhe ajo që thatë ju që mbështetja është legjitime dhe e dukshme. Kjo është e vërtet dhe unë vazhdoj të jem me të njëjtin mendim. Mendoj që Zoti Berisha nuk është opsioni më i mirë the best shot, si e thatë edhe ju për Partinë Demokratike përsa i përket një të ardhme, sepse duke marrë parasysh që politika shqiptare ka nevojë për figura të reja, ka nevojë për ndryshim të gjithë elitës politike që 3-4 vite ne po krijojmë një precedent të jashtëzakonshëm krahasim edhe me vendet e Ballkanit Perëndimor, ku nuk kemi mundësi që të futemi dhe të kemi ndryshim të kryeministrave apo të ministrave. Ministrat ndoshta më ndryshe sepse vendosen nga kryeministri, po të figurave kryesore që në politikën shqiptare nuk kanë ndryshuar, kanë ngelur pothuajse të njëjtët në këto 32 vite dhe vërtet ka shumë nevojë, por kjo na takon edhe ne si të rinj që të luftojmë dhe të jemi asgjë nuk të jepet në dorë, asgjë nuk të falet, sidomos në këtë lloj loje pushtetit ti situash edhe por duhet marrësh parasysh që duhet luftosh dhe duhet të jesh konsistent në mesazhet që jep dhe shpeshherë politikanët shqiptar nuk e bëjnë këtë gjë. Ndryshojnë mendimet në varësi të interesave të ndryshëm dhe ruajnë shumë pozicionin e karrigës dhe sistemi zgjedhor që kemi sot e bën të pamundur që ti mos jesh një tip servil si thuaç në një farë mënyrë ndaj kryetarit, edhe kjo e bën shumë. Është formë për parimin politik. Është e vetmja formë për parimin dhe për mua ky është modeli që un kam luftuar dhe jam munduar që të tregoj që në momentin e parë që sapo e futa në politik, pra i qëndrova me parimeve të mia dhe mendova që mbajtja e mandatit ishte një gjë shumë e rëndësishme sepse nuk do krijonte një precedent dhe ishte në atë kohë dhe e ndjeva dhe edhe si pas këshillave të shumë njerëzve, por dhe vetë me bindjet e mija politike, e mendova që ishte një gabim i rëndë dhe ashtu doli, ja lash kohës dhe ashtu doli. Zonja Hajdari, ne po flasim për kryesinë e Partisë Demokratike, ne shohim zotin Sali Berisha si një element rëndësishëm të rithemelimit dhe ç'është e vërteta kjo është dëshmuar tashmë, po një pyetje që u është bërë shpesh herë, po duke qenë se rrethanat dhe çfarë sjell një ditë nuk sjell një tjetër, është ajo që lidhet me ambicet dhe synimet tuaja. Ju në krye të Partisë Demokratike është në objektivat tuaja nisur gjithmonë nga lidhja që ju keni me Partinë Demokratike dhe ajo që qytetarët mund të shohin tek ju? Pa tjetër, synimi im brenda Partisë Demokratike është që të marrë një rol të rëndësishëm, për këtë nuk kam asnjë dyshim dhe nuk e fshi ambicien time. Roli im brenda aty do ishte patjetër me bekimin si thua të anëtarëve të Partisë Demokratike, me mbështetjen e demokratëve dhe nga shkëputja që ka patur në këto dy vite, krijon një lloj ngërçi, por nga ana tjetër nuk i kam braktisur kur demokratët, nuk i kam braktisur kur bindjet e mia, nuk e kam harruar kur historinë dhe i kam respektuar në maksimum në çdo lloj situate që kam qenë dhe do vazhdoj të jetë e tillë sepse ata kanë nevojë për njerëz të cilët i mbështesin fort dhe po të shikosh një nga gjërat që i ka munguar Partisë Demokratike është pikërisht mbështetja e demokratëve dhe anëtarëve të Partisë Demokratike. Dhe për shkak të historisë, për shumë lidhje që unë ndjej me demokratët, do vazhdoj këtë ta mbështes të marrëdhënie dhe ta ushqej këtë marrëdhënie akoma më tej në mënyrë që të kem bekimin e tyre për të patur një post të rëndësishëm brenda Partisë Demokratike. Dhe duket se këtë e kanë kërkuar dhe diplomatë huaj Rudina, të paktën ka informacione të tilla dhe ju keni marrëdhënie të ngushtë në ambasadën amerikane, me ambasadoren Kim dhe ajo që dua të them është që ka një raport jo fort mirë me Zotin Berisha dhe Shteteve të Bashkuara në këtë moment. Si vjen pak a shumë tek ju kjo gjendje? Ajo që kemi kuptuar në këto kohë është e rëndësishme që mbështetja dhe kryesisht duhet vinë nga baza, nga njerëzit, nga nuk është e rëndësishme dhe aq shumë se sa pa tjetër që roli i trupit diplomatik është shumë i rëndësishëm, por që për mua është më rëndësishme që të kem, unë kam raport të shkëllqyre si që thate dhe ju, por po të shikosh historinë, është shumë e qartë që
lidhja kryesore duhet të jetë me bazën me njerëzit që të mbështesin. Mm-hmm. Pa mbështetjen e tyre, thjesht mbështetja e diplomatëve nuk mjafton dhe për mua kjo është e rëndësishme. Pra, duke patur mbështetjen e tyre, kjo nuk do ishte mjaftueshme që unë të kisha një rol të rëndësishëm brenda PD-s. E kundërta, mendoj që mund ta komplikoj raportin tuaj ky afrim në PD në këtë moment. E kam patur gjithmonë shumë të mirë dhe do vazhdoj ta kem shumë të mirë, sepse në fund të fundit unë nuk kam ardhur të t'i bëj tifo absolutisht asnjë lloj njeriu, kam ardhur për veten time dhe kam ardhur brenda Partisë Demokratike aty ku e ndjej që kam familjen time politike me një histori të gjallë prej shumë vitesh brenda asaj partie dhe siç e thash deri dje dyert kanë qenë të mbyllura, sot e ndjej veten që të rifutem edhe të punoj me demokratët. Kjo për mua është më rëndësishme. Çdo gjë tjetër pastaj do ja lëm të ardhmës dhe mbështetjes apo mbështetjes që do marr nga Partia Demokratike dhe antarët e saj dhe njerëzit për te antarësisë. Padyshim, sepse një nga synimet është edhe kjo. Por unë mendoj që Partia Demokratike i duhet një frymë re, i duan njerëz të rinj, duan njerëz të cilët vërtet e duan dhe e përqafojnë idealet e saj dhe për këtë do luftojmë. Vetëm pak tek momenti kur dy herë të mbyllën për ju në Partinë Demokratike, ju ishit pjesë e një projekti politik mes të rinjsh, energjik dhe të përgatitur, që të paktën gjeti një mbështetje, 10.000 njerëz e besuan si projekt dhe e votuan në zgjedhjet e fundit. Çfarë ndodhi pak a shumë? Thuhet në shumë mjedise që Shqipëria ka nevojë për një forcë të re politike, për një frymë të re politike, por kur vjen puna tek votimi nuk është se ka një mbështetje konkrete në raport me projekte të tilla që mund të jenë fidan të imët dhe të brisht, por sigurisht që pa besime qytetarëve do të mbeten në tillë, nuk do të rriten kurrë. E vërtet është, e para njerë ka disa probleme përsa i përket forcave të reja. Sistemi elektoral që kemi sot, ai që ne ndryshuam me 5 qershor, nuk pati ndryshime të mëdha, madhore, përsa i përket krijimeve të kushteve për partitë të reja. Ndryshimet që ndodhen në atë reformë zgjedhore, që në fakt pati edhe firmën time në atë, dhe është një nga gjërat që ndoshta nuk është çuar deri në fund, pra unë luftova shumë për listat e hapura dhe ndryshimin e sistemit zgjedhor nga proporcional rajonal me listat të mbyllura në proporcional kombëtar me listat të hapura. Dhe kjo gjë nuk ndodhi, pra dhe ndryshimet kushtetuese ishin me hile ashtu si që u tregua qeveria e pabes në moment të fundit ku futi Hersin, ku nuk i hapi listat e realisht, ku e mbajti reformën zgjedhore, sistemi elektoral pothuajse në të njëjtat kushte, ku nuk i dha të diasporës atë mundësinë për të votuar në zgjedhje, pra shumë gjëra ngelën njësoj, përveç identifikimit elektronik që u fut pra si një risi e re, por ajo nuk pati në një ndryshim thelbësor. Por mendoj që tani e tutje, pa tjetër që hapësira duhet të krijohen, edhe sa i përket forcave të reja, sepse po ta shikosh në 32 vite demokraci, ne kemi patur vetëm dy forca kryesore që kanë mundur të vinë në pushtet. Dhe po të shikosh vendet e Bashkimit Evropian, vendet evropiane, ka shumë parti të shumë llojshme që vinë në koalicion, vinë në pushtet në koalicion bashkë dhe mundsojnë pra atë kufizimin, kushtëzimin e politikë bërjes. Dhe kjo i mungon Shqipërisë, se sot e kësaj dite, Zoti Rama edhe me zgjedhjen e presidentit, e gjitha që bën me opozitën është një farë, sepse ai ka votat, nuk ka asnjë lloj imponimi nga opozita që të, pra ne i bie që të presim që Zoti Rama të ecë në bazë moralit, pra të bëjë një gjykim të drejtë që unë nuk e mendoj që do ta bëj, se s'ka pse ta bëj. Nëse ai ka votat dhe synon pushtetin absolut ashtu siç ka treguar që ka bërë, ka bërë zgjedhje lokale vetëm, ka vazhduar me një parlament të cunguar dhe shumë gjëra të tjera dhe ai vazhdon me ato ritmet dhe nuk mendoj që sepse synimi i tij kryesor është i uzurpuar
kërkoj gjitha pushtetet në gjitha institucionet, vetëm a shumë të funksionoj që të kontrolloj gjitha vendimarjet në gjithë vëndin. Dhe s'ka pse t'ja japi opozitës këtë shansë. Nëse ne do kishim partit të reja, njerëz të rinj, që përfaqësonin, sot e kësaj dite parlamenti shqiptar nuk është realisht përfaqësues si populli shqiptar. Deputet kam shumë njerëz që flasin në Durrës, në Pogradec, në Elbasan apo në Veri, shpesh pikërisht të më thonë që ne nuk kemi përfaqësues në parlament, nuk ndihemi të përfaqësuar. Ndoshta duhet ndrojë në parlamentin e votimit. Dhe ky është problemi kryesor që duhet të ndryshuar, sepse është e rëndë që të thuhet që parlamenti shqiptar nuk përfaqëson fare popullin shqiptar. Dhe kjo vjen për shkak të sistemit. Dhe nëse do kishin një sistem të hapur ku dhe partitë e reja të kishin përfaqësimin e tyre, 2-3 deputet apo 4 apo 5, ndoshta LSI-ja solli një risi të keqe. Dhe kjo në fakt e bëri të vështirë që politika shqiptare të jetë e hapur nga partitë e reja, ose kanë dashur të mbajnë pushtetin në përmjet 3-4 njerëzve që janë deri diku të lidhur bashkë. Kështu që ka shumë e shumë arsye që e kanë bërë që sistemin elektoral tjetë shumë i ngurtë dhe tjetë shumë i centralizuar me 2-3 parti dhe nuk i jep mundësi partive të tjera të reja për të bërë pjesë e politikë bërjes. Dhe qytetarët dita ditës që është e vërtet ndjen akoma dhe më të papërfaqësuar. Rudina, nga një parti e re rikthehemi në familjen e vjetër dhe jo të vjetër mund të themi në Partinë Demokratike. Ku je brenda familjes shikon edhe probleme dhe i kupton më mirë. Sot ato probleme adresohen të paktën nga qeveria si arsye pse nuk po zgjidhet presidenti. Nuk po pengon as pak opozita ose le të themi nuk po ndikon në çalimin e këtij procesi në përzgjedhjen e presidentit. Mendoj se jo, në fakt jam deri diku e çuditur në mënyrën se si po sillen, sepse janë treguar totalisht naiv në këtë proces. Nuk e di pse kam besuar tek zoti Rama që do t'i japi shansin për ta bërë për t'i bërë ata pjesë të procesit, sepse që nga fillimi i nisjes së procesit, zoti Rama bloti grupin e tij parlamentar dhe bëri propozimet, pra i tha deputetëve të bëjnë propozimet e tyre në një zarf për presidentin. Ndaj ai nëse vërtet kishte vullnetin për t'ia lënë stafetën opozitës, do kishte thënë që prej fillimit të herës që propozimin do ta bëni ju dhe ne do pranojmë çdo lloj propozimi, pra me vota duke rënë dakord, por ama domethënë propozimi duhet vinë nga ju dhe ka raunde të mjaftueshme për ta ardhur deri në këtë dakordsi. Për faktin që dy raunde u dogjën. Kemi atë sjelljen e zotit Rama që zakonisht ja lë fajin opozitës, ndërkohë që opozita që prej fillimit të herës duhet të kuptojë që në këtë proces nuk ka asnjë lloj mekanizmi imponues apo kushtëzues, apo nuk ka asgjë mbi zotin Rama për ta kushtëzuar zotin Rama për që të ndjeki kandidaturën e opozitës, ndaj në këto kushta ata duhet ta kuptojnë qartë që kjo është një proces i cili nuk i bën fitimtar. Dhe në këto kushte duhet të sillen si ta tillë, nuk mund të sillen sikur kanë diçka në dorë ndërkohë që nuk e kanë një gjë të tillë. Sepse bën të gati qesharak për publikun. Rudina, dhe i pyetja e fundit, sa i përket demokratizimit të Partisë Demokratike, që është dhe pak ironike, u fol për shumë element të rinj të partive perëndimore që do të zbatoheshin nga zoti Berisha, një prej tyre janë primaret demokratike që janë propozuar dhe miratuar më herët në forumet e PD-s, por që nuk janë zbatuar kurrë. Është kjo detyra ose testi i madh i Berishës dhe duhet të reagoj baza ose antarësia në rast se nuk përmbushet? Është kjo ajo që kërkojnë të gjithë? Nëse kjo është një pyetje shumë e vënd dhe unë mendoj që do jetë testi kryesor për zotin Berisha, sepse nëse ne vërtet pretendojmë që nesër të vimë në pushtet, opozita duhet të jetë një shembull për sa i përket meritokracisë dhe duhet të lëmë garën të funksionojë. Një gjë që nuk ka funksionuar qoftë në PS, në PD apo në këto 32 vite është gara e drejtë. Dhe nëse primare do ndodhin ashtu siç duhet dhe mendoj që do jetë një risi shumë e rëndësishme dhe një shembull shumë i mirë për
dhe pastaj kjo do hapi rrugë që të ketë edhe antarësime të reja njerëz të rinj që të angazhohen në politikë. Vetëm kështu mund të kemi pra një ndryshim të politikës shqiptare dhe pa bekimin si thua se këtyre politikanëve të mëdhenj. Dhe kështu do shikojmë pra edhe ndryshime edhe në parlament, por edhe në brenda Partisë Demokratike. Edhe pastaj në pushtet nesër, që të tregoj një vizion të qartë edhe për Partinë Demokratike në 30 vitet e ardhshme. Mirë, le të urojmë që do të bëhet më e mira për PD-n në funksion të asaj që kërkohet luaj si rol në opozitë. Faleminderit shumë që ishe. Faleminderit dhe juve. Mirë, ne mbërritëm në fund edhe për sot, do të shihemi së bashku nesër, qëndroni në shoqërinë e programit Vision Plus, bashkë takohemi në 7:05.